Bashkimi Demokratik për Integrim dhe VMRO-DPMN bashkërisht kanë propozuar sot në kuvent ligj me të cilin e të ardhmen do të ndalojnë rreptësisht publikimi i përmbajtjeve nga bisedat e përgjuara, të cilat i publikoi opozita. Ligji parashet që dhe mediumet nga web-faqja dhe portalet të largojnë materialet e publikuara deri më tani. Shefi grupit parlamentar i BD-s Talat Xhaferi tha se ky ligj është pjesë e marrëveshjes së dy qershorit e cila u arrit në Përzhin. Pjesë e marrëveshjes ka qenë që grupet parlamentare të propozojnë ligj të veçantë për pengimin, ndalimin, posedimin dhe shfrytëzimin e materialeve që burojnë nga përgjimet e paligjshme, gjë që sot ne si grup parlamentar i BDI-s dhe VMRO-DPMN si shumicë parlamentare vendosim që në procedurë të shkurtuar para parlamentit të propozojmë ligjin në fjalë. Kjo nuk është pjesë e marrëveshjes së dy qershorit dhe kanë për qëllim dëmtimin e procesit negocues. Me këtë ligj pranojnë përpërgjimin masiv. Kështu u shpreh zëdhënësi lidhje social-demokrate Petre Shilegov. Ova ne e del o dogovor të Flori Juni i 15 juli. Kjo nuk është pjesë e marrëveshjeve të dy qershorit dhe 15 kurikut. Për një ligj të këtill nuk kemi arritur marrëveshje, as që e kemi diskutuar me nënshkruesit e marrëveshjes. Ky propozim i VMRO-DPMN-s dhe BD-s është një tentim për të minuar procesin e bisedimeve. LSDM-ja këtë nuk do ta lajoj. Nuk ka pranim më të madh publik nga VMRO-ja dhe BD-ja për autenticitetin e përmbajtjeve skandaloze të incizimeve nga e vërteta për Maqedoninë se sa që është ky veprim. Koordinatori i grupit parlamentar të VMRO-DPMN-s, Ilija Dimovski, tha se qëllimi i këtij propozim ligji është për të shmangur çdo shantazhi, presioni dhe kërcënimi ndaj qytetarëve që mund të dalin nga bisedat e përgjuara. Zakonot e vonasoka, da se zashtiti pravni od poredok në Ligji është për të mbrojtur rendin juridik në Republikën e Maqedonisë, të mbrojnë gjithë qytetarët që mund të jenë të shantazhuar, të kërcënuar ose në detyrim. Është në pajtim me regulativën juridike të Republikës së Maqedonisë dhe është në pajtim që të mbrohen të drejtat njerëzore si dinjitet më i lartë. Sipas propozuesve, ky propozim ligj do të miratohet me procedurë të shpejtë dhe do të hyjë në fuqi menjëherë pasi të botohet në gazetën zyrtare.